Skace, kam lindur në Korçë, kam ikur që 2 vjetë nga Korça ka vajtur në Greqi, jam rritur në Greqi, ri në Greqi 17 vit, aty ri me gjithë familjen, losh në PAOK-u, jam shumë mirë, kam bërë një kontrat, ndihmoj familjen, jemi shumë mirë. Me një trup të imët dhe shtatin e shkurtër, por me një forcë të madhe dhe me krenarinë të qenit shqiptar. Ky është Ergjys Kaçe, një nga elementet e rinj që afrohet në skuadrën e Debiazit, duke bindur me lojën e tij në një sezon fantastik me nën kampionat e Greqisë PAOK-un. Të arrish në këto nivele për më tepër vetëm 19 vjeç, nuk është as pak e lehtë. Është e vështirë të bësh futbollist, do shumë punë, të lozh top, duhet të kesh fat, është një gjë që nuk bësh kollaj të lozh futboll. Është mirë të kesh familjen me vete. Është shumë vështirë të rish vetë pa familjen, se je rritur me ata, edhe është vështirë të rish pasaj vetë. Shqipërisë në këtë edicion, pavarësisht rezultateve të arritura, ai ka munguar një zemër luan si Altin Lala. Por në këtë pragtëndeshje askush nuk nguron ta shoh Kaçën si sozinë e ish-kapitenit, fal grintës dhe shpirtit luftarak. Unë jam nguzuar që më krahason me Altin Lala, po s'jam akoma Altin Lala, që jam akoma i vogël. Altin Lala është një lojtar i madh, shumë histori e madhe për Shqipërinë. Unë akoma i vogël, tash fillova, kam shumë vite përpara, duhet punë që të arrish në një level shumë të madh, si ka arritur Altin Lala. Përtej eksperiencës pozitive me PAOK-un që siguroi pjesëmarrjen në Champions League-ën e ardhshme, Kaçe ishte autori disa pasimeve për gol, por dhe një super goli kundër Panionios-it. Megjithatë, ajo për të cilin ai mezi pret është ndjesia e të luajturit me fanellën atë dheut të tij. Është ndryshe kur lot për shtetin tënd, ku je lindur, që jemi tërë shqiptar në familje, është ndryshe kur lot për klubin që jemi shqiptar, edhe është mirë të lozhësh për Shqipërinë, që nuk është mirë të ndrosh, që je lindur në Shqipëri, është mirë të lozhësh për Shqipërinë, që zemra është shqiptar. Edhe pse 19 vjeç, Kaçe di fort mirë se ku duhet të bazohet suksesi i tij. 3 pika thelbësore që për t'i mbajtur gjithmonë me vete, ka gjetur një mënyrë shumë origjinale. Mbi këto parime thuren dhe ndërtohen ëndrat, objektivat e ardhmja. Shëndet, zgjuarësi dhe fuqi. Kam munduar vetë, është një gjë që e ndjej unë dhe si dua të vazhdoj. Që e para është shëndeti, e dyta është zgjuarësi për jetën, edhe fuqi që të mbahesh lart, të rish i fortë. Në Shqipërinë ëndra është të losh në buturor, të vem sa lart, më shumë lart sa bëhet. Me futboll tash me klub nuk e di. Si tjetër shkruajtur, si ta them. Nuk mund të them unë të veten e Reali, nuk të bëj, atë di vetëm Zoti.